Në play-off, ku më pas do të jetë një tjetër mini kampionat, të tjera përballje, cilat pa dyshim do të keni mundësinë për t'i ndjekur në sezonin 1997-1998, mbetet edhe momenti më elitar, më i rëndësishëm, më i bukur për këtë skuadër. Shkojmë, ka arritur të rrëmbeja top mjaft mirë dhe kërkon të niset përpara Trifoni. Korresh më pas i ka arritur. Si dhe në veshme dhe shma fundi i stafit mjekësor. Të kaloj përpara, duke kryesuar 1-0-1 përballë Borës dhe është ajo aktualisht e cila e në vendin e dytë në renditje dhe duke siguruar kualifikimin e menjëhershëm. Shikojmë kjo mundësi, kërkon hapësirën Ola Wale. Edhe topin në djathtë tek Trif.